Desi, tiene Calua. Vieni aqui para Qendrës së Studentit. Një ndër pikat të tjera testimit apo është një nga 6 pikat. Ne mbulojmë Qendrën Shëndetësore 1, Qendrën tonë Qytetit Studentit, Farkën, Petrelën, Qendrën Shëndetësore Shkodër, cilat referojnë këtu. Me fashat orare, nga ora 10 deri në orën 14. Mesatarisht referohen 5-10, 60 teste në ditë. Arrien gjitha pra plotësohen të gjitha brenda kohës së parashikuar, ndërkohë që tu është pika e testimit ku kryhet pra në këtë qendër. Përshëndetje. Përshëndetje. Materialet të mbrojtjes personale të gjitha janë tashmë prej kohës, ndërkohë që testi i shpejtë ka qenë një zgjidhje shumë e shpejtë për të reduktuar kohën e pritjes. Në familje është edhe një mrekulli, jo zgjidhje, por një mrekulli. Kështu mendoj unë. Punë të mbar atëherë. Punë të mbar. Janë 51 pika të testimit shpejt në komunitet dhe është një ndër sukseset e strategjisë pasi ajo çfarë po ndodh është që nuk ka më vonesa në kryerjen e testit, sigurisht për gjithë ata të cilët plotësojnë ato udhëzime dhe indikacione për kryerjen e testit shpejt e bëjnë në një kohë shumë të shpejtë nëpërmjet prenotimit online dhe e kryejn pranë në strukturave të qendrave shëndetësore duke plotësuar të gjitha kushtet e sigurisë. Me përfshirjen e testimit të shpejtë antigenit, janë kryer më shumë se 55.000 teste të shpejta në këto 51 pika testimi në të gjithë vendin që ne kemi kryer, pa harruar që po vijohet me testimin klasik, pra atë të PCR-it, në të gjithë strukturat tona aty ku vlerësohet pra kryerja e këtij testimi, po bëhet një punë e madhe nga epidemiologët dhe nga mjekët e familjes për dhe nga spitalet tona edhe për vlerësimin e variantit të ri të COVID-19, ashtu sikurse e dini, në të gjithë Europën është ngritur ky alert i shtuar për identifikimin në kohë të variantit të ri të COVID-19, i cili vlerësohet të jetë shumë më i transmetueshëm, por edhe më shumë agresiv se virusi aktual. Aktualisht në Shqipëri, deri më tani, nuk kemi konfirmime të rasteve tilla, por duhet jemi vigjilent për të kapur në kohë edhe këto raste dhe sigurisht për të minimizuar riskun që mund të sjellin. Vijojmë të jemi në alert të shtuar, numrat e rritur në këto ditë, edhe pse në një rritje të qëndrueshme, na vendosin përballë një vigjilencë të shtuar në raport me vlerësimin e situatës dhe në raport me masat që kemi marrë dhe padyshim kërkohet që kjo vigjilencë, e njëjta vigjilencë pra, të jetë edhe nga qytetarët dhe bashkëpunimi me qytetarët, ashtu sikurse ne kemi thonë, është thelbi i asaj çfarë të gjithë së bashku mund të bëjmë në kontrollin e kësaj pandemie. Lufta ende vazhdon, jemi ende në mes të betejës, sigurisht që vaksinimi, cilin e kemi filluar dhe tashmë më shumë se 500 mjek infermier të spitaleve COVID janë vaksinuar. Ky vaksinim do të vazhdojë pasi ne jemi duke garantuar dhe vijimin e furnizimit të dozave nëpërmjet kontratës direkte me Pfizer, nëpërmjet marrëveshjes dhe kontratës me instrumentin e COVAX-it për cilët kemi paguar gjithashtu dhe 4 milion dollar dhe që pritet që furnizimet e para të vinë në shkurt, do të vijojmë edhe me procesin e vaksinimit. Por paralelisht, edhe pse vaksinimi është një armë më shumë për mposhtjen e këtij virusi të rrezikshëm, ne duhet vijojmë të kemi vigjilencë, të kujdes maksimal në mënyrë që të kontrollojmë situatën e epidemisë dhe mos kemi rrisje të cilat sigurisht më pas bëhen të vështira për t'u administruar. Nga ana tjetër dua t'ju falenderoj të gjithë ekipet e mjekëve të familjes, infermierëve, vaksinatorëve gjithashtu për punën e madhe që është bërë. Ne kemi patur edhe një sfidë në këtë muaj, pasi edhe vaksinimi gripit gjithashtu ka qenë një sfidë për të gjitha qendrat shëndetësore dhe është kryer dhe po vjen të kryhet me sukses për të ulur ato rrisqe që sjell edhe virusi i gripit dhe që dihet që në këto momente është shumë e rëndësishme dhe identifikimi i infeksioneve të tjera respiratore në mënyrë që të kemi një vlerësim të plot pra të situatës së mundshmërisë së viruseve në vend. Mirupafshim, punë të mbarë të gjithëve. Mirupafshim.